Në mbledhjen e radhës të Këshillit Bashkiak të Tiranës do të shpërndahen 143 apartamente të mbetura bosh në Shkoz. Drejtoresha e strehimit në bashki Eva Rahmani në një intervistë për Report TV thotë se është gati lista e familjeve përfituese. Por banesat sociale, të cilat ne që me ardhjen e kryetarit të ri në bashkinë e Tiranës u bë shpërndarja e 220 familjeve, ne kemi dhe 143 apartamente që do ndahen me një herë sa po të mblidh të jetë mbledhja e radhës e këshillit bashkiak. Ndërko, për familjet e tjera të cilat nuk përfitojnë bëne sociale, do të marim bonus të rehimi, ku bashkia u subvencionon një pjesë të qiras. Ne kemi shumë aprikus, kemi gati 300 dosje të cilat janë, duhet të jenë përfitus domosdoshmërisht të këtyre banesave, dhe për arsye që ne nuk i mbulojmë me numrin e banesave që kemi në përdorim, jemi të detyruar që të përfshim një program tjetër i cili quhet bonus qiraje, i cili buxheti i Bashkisë Tiranës i subvencionon qiran familjeve të cilat nuk janë në gjendje për ta paguar. Sipas Eva Rahmanit, kategoritë parësore për të përfituar do të jenë familjet në nevojë. Këtë program do përfshihen familjet të cilat kanë të ardhurat pamjaftueshme, si kategoria e familjes kryefamiliare e vetmuar, njerëzit me aftësi të kufizuar apo kategoritë e familjeve në ndihmë ekonomike. Bashkia ka katërfishuar fondin për bonusin e strehimit për vitin 2016. Programet e strehimit kanë qenë thuajse të bllokuara gjatë 2 viteve të fundit, për shkak të konfliktit të administratës së kaluar të bashkisë me qeverinë.